E kena shkruar email, nuk ka shkruar email. Vetë, vetë. Na, na, Hajde, hajde, hajde. Protestu edhe i nahin grev. Po kena ardhur protestu për grev. Deri të plotësohen kërkesat tona. Këtu kena me nejt, kena pun kamionat, na nuk kem ka shkojmë. Më vje keq që atë ditë nuk na a si ai donat ju ka dalë aksionari që asnjëherë mas u kon aksionari ndërmarrës asnjëherë s'u ardh me u du, jo sot, po që sa është aksionar, u du me ardhë në kompani, sa aksionari ka vendin kompani, me kështu që apo me kompani. E sot thot, hajde, dy persona, e merrni kontratën, shkoni në shkuni. Jo, nuk jem na me në shku kontratë. Kontratë shkun krye shefi ekzekutiv. Po shku të si kanale zyrtare, jo punë private. Po, po. Kjo, se su punë zyrtare para shkollës shumë zyrtare. Po. A jemi taku, takohemi prapë, nuk është problem. Kontrata sa do shkon shku. Hajde, hajde. Kanë më marrë masa, do të thonë, jemi taku edhe me avokatin e popullit, një është e sigurt, as një punëtor nuk ka me mbet pa punë. Edhe nuk ka me mbet pa punë. Kompania pas nuk ka me shku në funksionin e vet, jemi të marrë gjitha masa. Na jep Edhe është për vesh Po. Edhe është edhe Këtë keni shku kontratën fal? O mundësi me po, me A ka shku me shefi me ju, me ju? E ka përcjell për me në shku, tash e përcjell për me në shku me kompani. Na i kena kërkesa Sa besoj që pas njëri shka më shpejt. Po. Po, Ne mund të mund të akuzë se nuk jena shku për Shkodër. Po. As shpije si jem ish pak. Jo, na i kena, më se dina se na i kena mujt, ne prononcova më herët edhe për një media, na i kena mujt një protestë paqësore, nuk keni reflektu, na prej soti nuk kena protestë, po jena grev, edhe cilat kërkesa na i kena shtru, punëtor, po i kena paraqit kërkesa, dhe i plotësohen që ato kërkesa, na nuk largohen prej. 24 orë që nuk kemi më ne. Jo, 24 për 48. Faleminderit, po vëllai, më dhe më nas. Faleminderit. Ose dikush mu, po kredi ka 10 vjet lo. Faleminderit. Bashkë jemi, ka mu gjithë zgjidhja, kemi Si dhe ka pru kamionat e presh një kamion, a thani jo. Edhe na, edhe nisa, edhe na, edhe ju jemi në funksion të qytetarëve. Çto do të di. Po, po e vërtet. Mirë, por jemi në funksion të qytetarëve, jemi ndërmarrja është aksionar, është Prishtina këtë ndërmarrje dhe na obligimet tona kemi me kryer. Mos e kemi atë problem. Na mas pari Po, do kemi të zgjidhje. Më i vetë një fjalë, po. Nuk e di kush je që përfaqëson skorën. Unë jam nënkryetari i komunës. Fitori.